Mirë se erdhët për sëri, vazhdojmë të jemi live në Villa 24 dhe nga gatimi jemi zhvendosur në këndin tjetër të villës son për të folur sërish në të njëjtën linjë, meqense edhe sot ne gatuam me produktet në Ranci, gjë që e bëjmë shumë shpesh në fakt edhe jemi të kënaqur që na vinë alternativa të tilla shijesh dhe sot po shikoni me vëmendje se çfarë na kishin në ardhur, sepse e dim që shumë prej produkteve që kemi mbi trye dhe të tjera që i kemi çuar në kuzhinën tonë, do t'i kemi pa diskutim pjesë të recetave tona ditë vazhdime. Në fakt, do flasim për pastat sot ose për makarona, ta them kështu për se ne si shoqëri, domethënë shqiptarët makarona i thon, pavarësisht se tashmë nuk kemi thjesht atë makaronin, po pastat vijnë në forma të pafundme dhe kur i sheh kështu në ngjyrë jeshile, të bardha, të zeza, të mbushura vijnë gati, ë, në përgatitje në shumë pak sekonda i kemi mbi tryezë, ndër tjera marrim edhe produktin më të mirë, më të sigurt. Un kam në duar katalogun e Kanutit që nga viti 1950 që për fat në Ranci na bën të jetë sa më pranë tryezave dhe konsumatorëve shqiptar. Me mua në studio zoti Kaplan Sule, i cili është pedagog në Universitetin Bujqësor të Tiranës, ekspert i ushqimit dhe sigurisë ushqimore, me ne në Villa 24 për të zgjeruar më tej. Mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën. Ditë mbar, kënaqësi t'ju kem këtu profesor, si gjithmonë për të folur tani për një brand, për një markë të rëndësishme, e cila është tashmë e prekshme edhe nga konsumatori ynë, por si gjithmonë unë le të lirë tani si që doni, se e di që gjithmonë vini me informacione, kështu që nuk dua të më njëherë në pyetje konkrete në lidhje me këto pastat apo me këto brand. Pastat ose makaronat në gjuhën popullore, më thjesht flasim makaronat në shqip, se pasta është termi huaj, por janë një ushqim mjaft i përdorshëm te konsumatori, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën. Dhe origjinën e prodhimit e kanë nga Italia. Italia është vendi ku makaronat ose pastat janë histori e këtij vendi. Dhe edhe brendi që ne kemi sot këtu është pikërisht brendi Kanuti. Është pasta Kanuti ose makaronat artizanale Kanutit, të cilat prodhohen në rajonin Emilia Romana, në afër Riminit, dhe kjo kompani është themeluar që në vitin 1950, duke prodhuar fillimisht makarona ose pasta artizanale, në punimet me dorë, në anvisat në shtëpi, dhe më vonë me kalimin e viteve filloi që të themeloi si industri. Dhe sot është një nga industrit moderne të prodhimit makaronave në Itali. Dhe është një brend i cili shpërndahet në të gjithë botën. Këtë produkt në Shqipëri në nëna i sjell kompania në Ranci, e cila e shpërndan në të gjitha dyqanet në Shqipëri dhe në Kosovë. Unë dua të theksoj që kjo kompani ka prodhuar dhe prodhon një diversitet të madh makaronash. Kemi lloje të ndryshme makaronash. Këtu para nesh kemi disa lloje të cilat natyrisht kanë një bazë prodhimi të tyre, kanë bazën, kanë miellin e grurit cili mund të jetë gruri i fortë ose i butë, i kombinuar pastaj me ingrediente të tjerë, cilat mund të jenë vezët, janë lloje të ndryshme të ingredientëve të tjerë, kripa, vaj, yndyrat, cilat shtohen, mund të shtohen pastaj mbushja e tyre makaronave në rastin e raviolit ose të makaronave të cilat janë të mbushura, pastaj ingredientët ndryshojnë në varësi të llojit të makaronave. Madje sot industria e makaronave dhe ky brand Kanuti ka prodhuar makarona speciale, të cilat jo vetëm që i tregton të thara, por ajo i tregton tashmë të gatshme për konsum të ngrira. Në temperaturën -18 gradë, makaronat ruhen për 18 muaj. Pra është një produkt që shumë shpejt gatuhet për 3-5 minuta. Dhe ky është një facilitet ose një lehtësi në kuzhinën të gjitha kuzhina. Dhe natyrisht ky emër ka qenë madh, ky brend ka qenë madh në botë, ka bërë që që këto makarona të gjejnë përdorim të gjerë, por po të shikoni edhe llojet e makaronave, ne këtu para nesh kemi raviolin, këtu me spinaq, kemi makarona të tilla të cilat janë të përgatitura me sepje, të zeza, duken paksa të çuditshme, por janë shumë të shijshme. Po, në fakt, po ajo të bën edhe më kurioz ta provosh, në fakt, kur e shesh një makaronë gjithë të zezë. Janë mbushje me spinaq, edhe
Makaronat, jeshilet e tjera. Jeshilet. Pra, një kombinim fantastik, por gjemi edhe makaronat të tjera të llojeve të ndryshme. Ne kemi një katalog këtu cili mund të tregojmë. Po, mund të hedhim një sy në katalogut, fakt, po. Ndërkohë që ju edhe për të përmendur emra të ndryshme, për shembull, ne kemi tagliatelle, të cilat janë makarona. Kemi spagheti, spagheti të ndryshme ala kitara, që janë në emra të ndryshme komercial që ka vendosur kompania. Spagheti të llojeve të ndryshme, tortelloni të kemi dy llojet që kemi këtu, i kemi edhe me pas sepje edhe me spinaq, mund përgatiten me salmon dhe tymosur. Kemi taglio linja nero di specia, që janë edhe këto në formë makaronave të gjata, po kështu ndryshon forma e makaronave dhe këtu paraqitet me tortello me lule lakër të kombinuar brenda. Kemi garganeli, një lloj makarone në formë tubi e gjatë, po shu orekjete, të cilat marrin sipas formave të luleve, të sendeve, të ndryshme ka marrë emrin dhe makarona. Po kështu kemi tortelloni me rikot, e cila është mjaft e shishme, tortelloni verdi që kemi paranesh, po makarona delicie, të cilat janë burrata di Puglia, të cilat janë të mbushur me një lloj djathi, kryesisht me mozzarella që karakteristikë e Puljes. Në rajonin e Puljes. Dhe kapeleti me djathra. Kapeleti ngjajn formë kapeles, po ta shikosh. Prandaj kanë marrë dhe emrin e marrë. Përmendja kështu sepse emrat e makaronave pikërisht i dedikohen kryesisht formave gjeometrike, por edhe formave të sendeve. Dhe është kjo i veçon ato. Duke si një artë më vete. Artë më vete, pa tjetër. Jo vetëm se është kombinuar arti i stilit dhe i pamjes, po këtu edhe i shijes së bashku. Dhe ne shikojmë që firma Kanuti ka bërë inovacion në industrinë e makaronave dhe vazhdon që të ketë përsëri inovacion të sjell të reja, produkte të reja në treg. Dhe unë them që përveç se shijes, aromës, përbërjes nutritive ose ushqyese të makaronave, edhe siguria e tyre është mjaft e lartë. Sepse janë produkte të certifikuara, por njëkohësisht kanë marrë certifikatën e origjinës artizanale, cila është trasheguar historikisht nga kjo kompani. Dhe kjo e bën të veçantë. Është një brendi, është një formulë e veçantë e kësaj kompanie, e cila i sjell konsumatorit për ditë produkte të reja dhe produkte mjaft të shijshme, dhe mjaft ushqyeshme. Ne tani për vlerat ushqyese do flasim pak më vonë. Do flasim pa diskutim, do flasim. Dhe ajo që unë shoh këtu, që kemi paketime të ndryshme, paketime të mëdha dhe paketime më të vogla. Që mund të përdoren pastaj edhe në restorante, mund të përdoren edhe në familje. Ofrohen. Po shikoni, ne kemi, ne kemi paketime këtu, por i gjeni paketime në qese plastike, të mbyllura me vakum, të cilat ruhen pastaj në frigorifer në minus 18 gradë Celsius për rreth 18 muaj. Në një kohë shumë të gjatë, dhe në fakt ne e dim fare mirë që makaronat janë një alternativë gjithmonë e shpejt gatimi dhe janë dorë ato pjataj që edhe se konsumohen çdo ditë, për më tepër kur vijnë kështu në variante të larmishme, asnjëherë nuk të mërzita. Pa tjetër, kjo është, makaronat janë një produkt i cili rekomandohen të konsumohen qoftë dhe për ditë. Ka persona që konsumohen për ditë makarona, madje në Itali dhe konsumatorët italianë kanë traditë konsumojnë për ditë makarona, është traditë e këtij kombi që të përdor. Por edhe kjo, edhe ne si konsumator, edhe në Shqipëri shtuar konsumimi makaronave, sidomos tek fëmijët e vegjël, fëmijët preferojnë të shjen më shumë makarona sepse është shumë e shijshme, mund të kombinohen me shumë ingredientë të tjerë, me lloj-lloj salcash të ndryshme dhe kombinacione të ndryshme, madje që përgatitje supave dhe pastave të ndryshme, të cilat bëjnë që të kemi larmi të madhe formulash të makaronash të gatuara. Dhe kjo bën që makaronat të gjejë përdorim të gjerë në kuzhinë, që nga lazanjat, nga pastat, supat e ndëllojve të ndryshme, të cilat bëjnë që shpesh vinë dhe në formën e salatave, të ftohta, fantastike, kombinohet në mënyrë fantastike me lloj-lloj produktesh të tjera, me produktet e mishit, me produktet bimore, me produktet e bulmetit, me lloje të ndryshme të vajrave të ndryshme, kryesisht preferon vajin e ullirit, të zëj, një për të gatuar. Ajo që duhet theksuar është që makaronat janë produkte të ushqyeshme.
Dhe rekomandohet që konsumatorit konsumojë diku të 75-100 gram makarona të gatuara. 75-100 gram makarona, kjo është sasia ditore e rekomanduar, pra nëse ka njerëz që duan të konsumojnë shpesh, apo në një vakt, kur hidhen në ujë, do të jetë 75-100 gram për person. Okej. Sërë se respektojmë ne këtë. Nuk e se me respektojmë, jo, ato... Do me tha, ne edhim që në restorant në vjen ajo pjata e vogël me makarona, por në shtëpia me sikur që e mbi nga kontaj. Për të shyre në mënyrë normale, por edhe për mos ndikuar pastaj në marrjen e tepërt të karbohidrate. Dhe rekomandohet që kjo të shoqërohet pastaj të jetë një lloj antipaste ose paste, edhe pastaj shoqërohet me produkte të tjera. Ka raste kur personat veçantë konsumojnë 2 fishin e 3 fishin e porcionit që unë rekomandoj dhe kjo naturisht do të ngarkojë organizmin me sasitë madhe karbohidratet dhe energjie dhe njerëzit mund të shtojnë dhe në pesh. Por konsumimi makaronave ka disa të mira në shëndet të cilat i dedikohen në aftësive që kanë makaronat për të krijuar në aparatin tretës një mjedis të favorshëm për dhe një pH normal, i cili nuk ndikon pastaj në shfaqjen e shumë sëmundjeve gastrointestinale. Është një produkt i cili është i lehtë kur konsumohet, njerëzit ndihen shumë mirë, nuk shkakton fryrje, dhe zvendëson konsumimin e tepër të bukës. Ka përqindjet e lartë të fibrave, e cila shkon atë 3.5 deri në 4 gram për 100 gram makarona, dhe kjo ndikon ndjeshëm në peristaltikën e aparatit tretës, po përveç kësaj unë duhet të theksoj që ka makaronat cilat e makaronat integrale, cilat kanë akoma më tepër fibra, kanë gati 2 fishin. Por në rastin e kompanisë Kanuti, kjo produkt që ofrohet në kompania në Ranci, këtu kemi diçka të veçantë, sepse raviolit ose makaronat e tjera, kanë përqindje të lartë të fibrave për shkak të ingredientëve të tjerë mbushës, se që janë spinaqi ose shtesat e tjera cilat me origjinë bimore, që rrisin përqindjen e fibrave. Për shembull, raviolit janë të mbushura me spinaqi. Përqindje e fibrave është më e madhe se të llojet e tjera të makaronave. Dhe unë duhet të theksoj që me anë të makaronave ne marim vlerat e tjera, që se marim dhe në 12% proteina për 100 gram. Pra që një produkt i pasur prej makaronave. Po kjo në i makaron normale, por kur shtohet djath dhe produktet e tjera dhe salmonit të mosur, kur kombinohet, përqindje e proteinave rritet madje dhe dyfishohet. Dhe kjo e bën këtë i produkt, një porcion të vogël, makaronave është mund të marim shumë vlera ushqyese. Shtohet, në qofë se shtohem pastaj në marim yndyrat e pangopura ose të mira, që janë omega 6 ose omega 9, kur shtojmë salmon, po kur shtojmë dhe vaj ulliri, dhe vaj ullirit ne marim yndyrat e pasaturuara ose yndyrat e mira, cilat janë të mira në shëndet. Përveç kësaj, ne i kombinojmë edhe me shumë antioksidantë të tjerë, cilat janë salcat e të llojeve të ndryshme me bazë domate, ose me salcat e tjera të kombinuara, të cilat kanë përqindje të lartë të antioksidantëve, ose me antë, ose kushtojmë borzilok, ose aromatik të tjerë të makaronat, cilat bëjnë që këto të kombinohen mirë dhe të kenë të mira në shëndetin e organizmit. Mund të shtojmë, ushtohet hudhër, ushtohet qep, ushtohet cilat kanë veti antibakteriale. Pra, me një formulë pastash ose makaronash, ne marim njëkohësisht shumë lëndushqyese dhe të cilat kanë veti që të mbrojnë aparatin tretës, por edhe të ruajnë ekuilibrat e florës bakteriale. Ajo që unë dua të theksoj është që makaronat kanë edhe vlerat të larta të kryesisht të kriprave minerale, sepse janë me bazë drithra, ka përqindje të lartë të kaliumit, të fosforit, të natriumit, dhe kjo bën që ne të marim njëkohësisht bashkëmbetohet edhe rezervat minerale që kërkon trupi ynë. Përqindje të lartë të vitaminave, kryesisht të vitaminave B1, vitaminës A dhe K, por shtimi ingredientëve të tjerë e pasuron akoma me vitamina, kur shtohen produktet me origjinë bimore dhe shtazore, plotësohet e gjithë receptura e makaronave me vlerat e plota ushqyese. Dhe sa me pasur tjetë një receptur, dhe aq me ushqyeshme është për organizmin. Në kuptoj. Nëse flasim për moshat apo për persona që duhet të jenë të kujdesshëm, duke marrë parasysh vlerat që ne përmendëm, kam përshtypjen që nuk kemi njerëz të përjashtuar, apo jo. Nëse respektojmë edhe atë gramaturën përkatëse, sigurisht e gjë për porcionave. Ka vetëm një makaronat kanë kryesisht thashë në bazën e drithë, kanë ngërurin.
Personat cilat janë intolerant dhe i glutenit, nuk rekomandohet të përdorin makaronat me bazë gruri, por sot industria dhe kjo kompani ka prodhuar produkte ose makarona pa gluten, free në gluteni. Po, të cilat ne në fakt edhe sot është zgjidhur, po është zgjidhur. Duhet kemi parasysh që personat që vuajnë nga diabeti nuk duhet të përdorin sasi të tepruara të makaronave, sepse kanë vlerë të lartë, kanë karbohidratet. Të cilat, për shembull, 100 gram makarona të gatuara ne mund të marrim, varet nga kombinimi me ingredient, mund të marrim rreth 950 deri në 350 kilokalori. E kuptoj. Kështu që nëse i marrim më të thjeshtë ka më pak kalori. Nëse e shtojmë pastaj dhe karbohidratet yndyra të tjera, të cilat pastaj rritet vlera ushqyese me. E mirë, sigurisht. Pastaj nëse ne i shtojmë edhe aty gatimit e të tjera, sigurisht që e dimë që do ta rëndojmë edhe kështu shtojmë edhe kaloritë edhe vlerat. Kështu që lidhur me sigurinë e këtij produkti. Po, kjo është e fundit që ne do përmendim. Është e varur gjithçka nga lëndët e para që përdoren dhe nga lëndët që kombinohen në përgatitjen e makaronave. Kryesisht gruri që përdoret është gruri cilësisë së lartë që vjen nga në hapësirat e mbjella dhe në korrat, të cilat nuk janë trajtuar me pesticide, nuk janë OMG dhe nuk kanë përmbajtje rrezatimi. Kjo është mjaft e rëndësishme dhe kompania Canuti tek ka deklaruar në etiketën e produktit, në origjinën e produktit. Po kështu dhe kompania Neranzi, që është një nga shpëndarësi kryesor i produkti në vendin tonë, garanton pikërisht të lloj cilësie dhe sigurie të produktit, sepse kjo mbartet nga prodhuesi. Po, patjetër, po. Dhe kjo është e dukshme. Ajo që unë dua të theksoj përsëri është se duhet të kemi parasysh që kushtet e ruajtjes së produktit, kur thuhet duhet të ruajë në ngrirje -18 gradë Celsius, kur është ato duhet të ruaj duhet të respektuar, patjetër. Dhe kur është i paketuar dhe i mbyllur, do të jetë i paketuar dhe i mbyllur ashtu siç është prodhuar. Në rastin kur hapet, ai ekspozohet ndaj oksigjenit. Pra nuk duhet të shkrihet, të ngrihet përsëri, pra siç do produkti. Po, ngrirja dhe shkrirja natyrisht rekomandojnë sigurinë e produktit, po edhe i zvogëlojnë vlerat. Vlerat dhe i shkurtojnë jetëgjatësinë e produktit. Prandaj është mirë që të respektohet. Patjetër. Gjë që është shkruhet dhe përshkruhet gjithashtu edhe në ambalazhin për kafe. Ajo që është makaronat pasi prodhohen pasterizohen. Dhe pasterizimi është një proces i cili redukton të gjithë rreziqet e mundshme, mikroflorën, bakteriale mund të jetë pranishme dhe pasterizohet dhe paketohet dhe është i gatshëm për të ruajtur ose për të tregtuar. Dhe ky është një kusht sigurie. Dim që procesi pasterizimit redukton mbi 90% të gjithë mikroorganizmave patogjen dhe prandaj ky produkt konsiderohet i sigurt. Profesor, faleminderit. Faleminderit për vizitën në studio. Do shihemi përsëri së bashku me këtu edhe me publikun e Vila 24. Një hapësirë publicitare na ndan, do të vazhdojmë transmetimin.